Kam probleme stafin sepse nuk më kuptojnë. Unë jam ai lideri vizionar që i frymëzoi dhe i tregoi gjërat, ata nuk më kuptojnë. Çfarë ti bëjmë ti problemi? Çfarë ti zgjidhim ti problemi? Pikë së pari e pa dhe gjithë të kuptojnë. Pse? Sepse varet se si flet. Kush e ka fajin? Ka fajin ata apo ti? Dëgjoj shpesh që më ankohen edhe më thonë që shikoj se ky staf i im është staf i keq. Edhe ky staf i im po të ishte më i mirë, do kisha më shumë rezultat. Nuk mund të ndodhë kjo gjë. E di pse, sepse përgjithsisht ndër ligjet e biznesit, biznesi ka sa ligje, dhe një ndër të cilat është që stafi është reflektimi i pronarit, i drejtuesit të biznesit. Ti punëson ata që ti ke. Nuk po flas për ty personalisht, se nuk të njoh, por po flas për ligj biznesi. Thuhet që stafi është një zgjatim i pronarit. Në qoftë se pronari është një natyrë, atëherë ai punëson një natyrë të ngjashme me të tjetrën. Normalisht neve pëlqejmë gjithmonë të rrim me njerëz që janë si ne. Nuk pëlqej njerëz që nuk rrin si ne, nuk flasin si ne. Edhe ky ligj është i bazuar mbi këtë gjë që stafi është një zgjatim i pronarit. Nuk po të ofendoj dhe të them që shikoj miq që ti po shas stafin, nuk po të çaj ty. No. Po të them vetëm këtë gjë që në qoftë se ti ke atë staf, ke këtë sukses që ke, e ke me këtë staf. Atëherë, ajo që ty duhet të bëhet është që ti duhet të hapet pak mendja, dhe të hapet pak mendja që ti të shtosh pak më shumë një uri tek vetja, dhe këtë t'ja transmetosh më pas stafit. Ti nuk mund të jesh dot one man show që ti bësh vetë gjitha, ti ke nevojë për stafin tënd, stafi ka nevojë për ty, edhe stafi ka nevojë për një vizionar, për një lider, por në qoftë se nuk po të kupton, nuk është se e kanë fajin ata, por e ke fajin ti që nuk e gjetur mënyrën e duhur që ata ta kuptojnë. Po ata se kuptojnë. Po normal se kuptojnë, se si mund ta kuptojnë? Ti je vizionar, ti je një person që ke marrë risk për sipër, ke marrë kredi, ke ambicie, ke si e tha më përpara që vizionari është ai që shef një gjë të madhe në mes të asgjëje. Një gjë të madhe në mes të asgjëje. Si mendon ti që të kuptojnë ti ata? Ti duhet që të ulesh në nivelin e tyre, jo të ulesh në nivelin e tyre se ata janë ulët, po të futesh në botën e tyre dhe të kuptosh, të flasësh në gjuhën e tyre. Në qoftë se ti nuk të kuptojnë dhe ti dëshiron që ti japësh një mesazh dhe marrësi i mesazhit nuk e kupton, atëherë ndryshoj gjuhën, përdor. Ne vetë programi im përdorim disa lloje komunikimesh, më së shumti 4. Jo më së shumti, po përdorim 4 lloje komunikimesh, për 4 lloje të ndryshme njerëzish dhe për secilin person, individ, personalitet, neve flasim ndryshe. Të njëjtin gjë e themi në mënyrë të ndryshme. Si bëhet kjo? Fare thjesht. Vetëm gjëja parë që duhet të bësh është të kuptosh është që hish nga mendja mendësinë që e kanë ata fajin që s'më kuptojnë. No, e ke fajin ti. Nëse po mankohesh për stafin që stafi është i keq, të e them, shiko, po ti që je menaxher, jo pronar, ti që je menaxher, që është stafi i keq. Po ti ishte më i mirë, mund mos ishte ti menaxher, mund ishte i tjetër. Pronarit apo drejtuesi i biznesit ka marrë ty në punë që ti këtë staf që ke ta çosh në një nivel më të lartë. Loja e biznesit është e barabartë me lojën e sportit, futbollit. Apo sportit, po marrin futbollin se mund pëlqen futbolli. Menaxheri apo koçi apo trajneri, çfarë bën? Këtë ekip që ka, mundohet që ta optimizoj, bën ato blerjet e duhur, okay, po këtë ekip që ka e stërvit edhe e përgatit për fitore. Kaq. Nuk ka asnjë drejtues biznesi që të marrë një menaxher, apo një trajner, apo një coach, për një ekip që ky menaxher i thotë që ky është ekip koti. Po në qoftë se ky është ekip koti, atëherë mos hajde, se nuk je për këtë punë. Kemi një tjetër. Jepja mundësinë, jepja shansin dikujt tjetër. Por në qoftë se ti nuk ke të qartë që ky pronar biznesi, ky staf, ky ekip për këtë je ti punësuar, atëherë ti do të thotë që nuk je i qartë për arsye pse e paguhesh, atëherë mund të punojmë pak te kjo pjesa e mendësisë tënde. Kështu që nëse ti nuk beson te stafi, nuk beson te fitoria, atëherë kjo nuk e ka fajin stafi, por e ke fajin ti si menaxher. Okej? Nëse ke të ti të njëjtin problem, mbase mund ta diskutojmë bashkë më konkretisht që këtë gjë që unë them në mënyrë të përgjithshme, ta thjeshtëzojmë pikërisht për biznesin tënd.
Të përshëndes.